shkojmë që nga statusi i minatorit e për të kaluar pastaj tek zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, çfarë prodhoi koalicioni dhe sa të pozicionuar mirë apo keq janë shqiptarët në fushën e atijshme, pa harruar edhe çështjet të jetës së përditshme. E tillë është për shembull ngjarja e rëndë e Shkodrës, ku humbi jetën një nën dhe tre fëmijët e saj. Kjo vazhdon ende të trëndisë opinionin publik shqiptar, një dhimbje në fakt e cila nuk do të shlyhet kurrë, por që nxori në shesh shumë probleme të familjes shqiptare dhe mënyrën se si ajo qëndron në shoqëri. Ne jetojmë në vitin 2024, pretendojmë se ndjekim teknologjinë dhe informacionin e fundit, por femra shqiptare sheh veten të lirë vetëm në televizion dhe rrjetet sociale. Shumë gjenë si shkak mungesën e pavarësisë ekonomike, të tjerë mungesën e arsimit, e madje ka edhe nga ata që shkojnë deri në braktisjen që bëhet gruas nga familja dhe prindrit e saj. Por, a është vetvrasja mjeti për të shpëtuar nga kjo udhë që duket si pa krye? Ne kemi në studio Pranvera Skanën, pedagoge, faleminderit që jeni këtu, dhe Elian Taninin nga emisioni Esens në Report TV. Faleminderit. Për pak që ishtë duke thënë mirëmbrëma, prandaj. Po mund të thuash mirëmbrëma, mjafton të kaloj mesdita dhe ne e njohim. Nuk ka kaluar të aq. Një çështje e cila ka prekur gjithkënd. Elian, nuk do e nis nga ti, me qëse po flasim për femrën, se nuk na takon se duket se i japim shumë patriarkat. Në formë të përgjithshme, ndoshta si leitmotiv, ku qëndron femra sot në shoqëri? Në fakt, ky është lajmi i ndodhur këtë ditë, është vërtet një episod që ka dominuar gjithë agjendën mediatike në fakt në Shqipëri, por ka gjeneruar një lloj debati social edhe ekonomik edhe kulturor, pra përtej aspektit se ku qëndron. Për hir të vërtetës, statistikat apo raportet ndërkombëtare tregojnë që ka një përparësi dhe një zhvillim të rolit të gruas dhe vajzës në Shqipëri. Konkretisht, me 8 mars, neve kemi patur një raport të lancuar nga ndërkombëtarët që asocionte Shqipërinë të renditur lart për sa i përket një lloj perspektive që u jep grave shqiptare ky vend për të avancuar në karrierë, në edukim, por edhe tek pagesa. Pra, kjo është një çështje, pra një revolucion që sigurisht nuk do të brenda natës, edhe dominancat kulturore nuk ndryshojnë brenda natës. Unë do e cilësoja këtë ngjarje më shumë si një ngjarje të një mentaliteti ku gratë dhe vajza duhet të kenë një arsim të mjaftueshëm për të kaluar dhe dobësitë e motive. Kur një grua është e shkolluar, ka pavarësinë ekonomike, ka një suport familjar, divorci nuk e shikon më si fundin e botës, por një çlirim, do thoja. Elena, po rrisim në vajza të forta. Pyetja më e mirë që kam dëgjuar ndonjëherë, sidomos kur bëhesh prind. Kam frikë se shkolla jon i çedukon fëmijët, jo i edukon. Ne i çojmë fëmijët në shkollë për t'i shmësuar, jo për të mësuar ai sa duhet. Fakti që kemi gati bëjmë pushim, njëherë në javë dëgjojmë nga këto gjëra të tragjike. Nuk e di sa ka kaluar nga rasti i fundit i Durrësit, i Shëna Vlashit. E drejtë jo, mjafton të përmend rastin e dieshëm në Fier ku vajza tentoi të vriste të atin pas një konflikti. E tmerrshme, nuk e kisha këto lajme që praktikisht duhet i shmangim, por që përbëjnë realitetin tonë të përditshëm. Nëse ti nuk e jep në ekranin e televizorit, do e shohësh në jo më larg se di, isha duke folur me kolegët e mi që përgjithsisht nuk kemi dëgjuar raste ku fëmijët vrasin prindërit. Asë raste ku, më falë, ku prindrit duan të vrasin fëmijët. Përgjithsisht janë raste narkomanësh, në një gjë vështirë që prindit ja ka sjellë majtë hundës, është në moshë dhe ndodhë në një vrasje e çuditshme. Mua më bërë shumë përshtypje se si një grua ka mund të ketë kryer aktin e flijimit të fëmijëve të saj dhe të vetes së saj. E gjitha kjo ngre shumë debate dhe ha shumë pikpyetje dhe ne nuk mund të flasim kaq bindshëm përsa kohë nuk ka dalë një ekspertizë e saktë. Jo u hodh nga ura apo shkoi te bregu i lumit. Sa do të hidhet nga ura, sa do të shkoj të bregu lumit për të vrarë veten dhe fëmijët, është shumë e vështirë situata. Mendoj që nuk arrit ta kuptoj dot, nuk e mendoj dot se si është kryer ajo gjë në një kohë të shpejtë. Edhe armiku më i madh i shqiptarëve në këtë rast, po them serbi për kosovarët, i ditëve tona, e ka kryer krimin e vrasjes së fëmijëve me mjete
të shpejta. Më kupton? Me një thik, me një anxhar, një sekond, me një anxhar, me një thik ose me armë. Po, po, e di dhe këtë. Kur i kanë shkuar një mbrëmje në shtëpi, me një thik, anxhar ose me një kalashnikov ka ndodhur një gjë. Tashti një nën që ka mbajtur tre krijesat e saj në bark, pas ka kryer vrasjen e fëmijëve qoftë në breg të lumit, për mua lë shumë pikë pyetje. Shqetësimi im më i madh për pasi pra diskutuam pak për këtë gjë, është që gratë, vajzat, edhe burrat e shoqërisë sonë bëjnë vetëm reflektime shoqërore, bëjnë vetëm statuse në Facebook, bashkë me mua, flasim në për studio televizive si që imi mbledur këtu dhe nuk shkojmë njerë në një komision parlamentar të propozojmë një gjë si që propozuan dikur shokët dhe kolegët tanë, jo të medias, për të mbrojtur qend, macet, gomerët, kuajt e Shqipërisë, pra kafshët, kur ishte patjetër, kur ishte Sajmir Tahiri, ministër i brendshëm, po pati një përpjekje, pati vazhdon ajo gjëja, ecën, nuk është mbytur e gjitha si propozim. Ndërsa ne nuk çojmë asgjë për të mbrojtur gratë, vajzat, nëna tona edhe burrat. Ndoshta e nisëm nga me vajza si pranvera e kam. Po, prandaj do pyesja pranverën, është problemi tek një ligj që duhet ta dënoj apo tek ajo që unë e bëra pyetje Elianit? Është problemi, apo e rrisim ne? Është problemi, fal, se më që nisa unë këtë gjë, është problemi te një vlerësimi duhur. Nëse vritet një grua, nëse vritet një vajz, nuk ka dënim 15 vjet. Duhet të jetë një dënim i egër, i keq. Unë do shikoja edhe një çështje kulturore. Nëse një vajz nga një zonë rurale, me një shkollim modest, me një punë jo të sigurt, me një suport maksimal duke parë investitorin më të madh burrin, duke mos patur një familje që e mbështet, e ka shumë vështirë për ta pranuar divorcin, kur e shikon çatin e vetme, shikon martesën. Po nuk është ajo, vajzë dhe një grua që është në qytet, ka një siguri financiare, e ndan bisedën dhe eksperiencën e dhimbjen me një mikesh, e ballafaqon eksperiencën e saj me dikë tjetër, me një kolege. E ka, po të shikoni statistikat, në gjykatën e Tiranës, numri më i lartë i atyre që kërkojnë divorcin, tani kanë filluar të jenë vajzat dhe gratë, duke mos u pajtuar as pak me dhunën, as fizike dhe as psikologjike. Është vetëm dhuna motivi? Dhe kjo tregon një status, po pa diskutim, nuk bëtë fjallë të për dhunë fizike, jo, të gjithë edhe ka dhe psikologjike. Po ka edhe një raporti që psikologjike madje është më e rëndë se sa jo fizikja. Pra, statistikat tregojnë që ka, por kjo nuk është një revolucion që ndodhë për 24 orë dhe a është Shqipëria një shtetë social? Po jo, nuk është. Kemi eksperiencat e vëndeve të tjera, ku single mother, pra gratë që rrisin fëmijët vetëm, shteti u garanton akomodimin, punën, integrimin, atë kursin falas, shkollën e fëmijëve falas, e tjera me radhë. Po pra ka ardhur koha që qeverisë shqiptare t'i bënë propozime nga njerëz të ndryshëm, nga ju, nga ne, nga gazetarë, se kështu duke folur gjithë ditën është i qikë pak si e përshkirë situatë. Unë doja shumë që të ngrejnë... Dhe ka me bisedën që ngrejnë në këtu. Pa duha të ngrejnë në nivelin e fenomenit, asaj që ndodhë dhe asaj që në vret, arsyet pse në arrim dhe këtu, sepse në fund të fundit, unë duha personalisht të eci me parime që duha të shërojmë vetën. Pastaj të shkojmë tek mënyra se si na ruan, sepse mund të sillja fare mirë edhe në hyrjen që kishte bërë redaktori e këtij programi, fare mirë mund të sillja rastin e Gjermanisë apo vendeve nordike që teksa shohin që ti nuk po e trajton mirë fëmijën tënd, ta marrin të drejtën e mundësisë, të marrin të drejtën e aftësisë, shumë çka dhe rrisin vetë ata. Nuk dua të shkoj këtu. Unë dua të flas në realitetin ton të sotëm. Femra, jo si institucion, jo si gjini, gruaja, nëna, a është e fort mjaftueshme për jetën? Unë prandaj klasifikova dy momente, pra në zonat rurale dhe në zonat urbane. Neve kemi sot gratë, zonja që janë administratë publike, drejtojnë në sektorin bankar, në universitete, në sektorin ligjor, në parlament, e të tjera me radhë. Pra, kjo është një revolucion që madje Shqipëria identifikohet në shumë vëndet botës për këto aspekt, për barazin gjinore. Pra, duke dhënë gruas një rol, po them, dominant në shoqëri. Shiko se keni dhe ju vajzat fajnë, keni dhe ju gratë fajnë. Në zonat rurale është pak çështje kulture. Kur ti martohesh, babai dhe nëna të thotë, mirupafshim, rruga mbarë, dhe familja jote është familja burrit. Pra, unë e lidhë më shumë një element kulturor, si duhet të jetë, pra mërë?
Në auditor, duke qenë që punoj në mënyrë intensive me studentët e mia, e gjëja e parë që u them vajzave është shkollimi. Shkollimi dinjitoz për një vajzë dhe nesër për një grua është gjëja më e rëndësishme dhe më e padiskutuar që të shpëton nga këto makabra që neve kemi parë ditët e fundit në media. Këtu fillon ABC-ja e identitetit të sjelljes, pra të një konfidence dhe të një pavarësi ekonomike që krijon një vajzë e re dhe pastaj një grua dhe një nën. Mos harroni që edhe gruaja është përgjegjëse për këtë fatkeqësi që ne kemi në Shqipëri, ëh. Pse? Po sepse nga ajo nis çdo gjë. Nga ajo nuk tani unë nuk po flas për gruan që është e mbyllur, që ka halle të veta diku në fshat se s'ka çfarë të bëjë më shumë. Po edhe ajo që është e mbyllur, edhe ajo është përgjegjëse për edukimin e mirë ose jo të njeriu të ri në shoqëri. Sepse burri është një jashtëtoksor i paligjshëm në jetën tonë të përgjithshme. Patjetër që edhe burrit mund i kërkohet llogari. Por unë mendoj që fatkeqësia më e madhe e këtij vendi është gruaja. Ka ajo problemet e veta, ka ajo hallet e saj, pa kemi ne halle fëmijët e saj, ose mësuesja ose doktoresha që na transmetohen. Sepse ka një lloj kështu seksizmi që kjo shoqëri është e keqe se janë burrat e ligj. Jo. Edhe burrat dhe grat janë të barabartë në këtë shoqëri në të mirë dhe në të keqe, se po flas tani sikur po bëj mesh. Por kam përshtypjen se përgjegjësia më e madhe është e gruas. Nuk dua të vë dorën te një rast i caktuar, por ne e dim shumë mirë që burrat nuk janë të sjellshëm. Po drejtë ta haj, jo të gjithë burrat nuk janë të sjellshëm. Patjetër, patjetër, po e bëj, po e çoj deri në fund bisedën, pra po e çoj deri atje ku po e them që burrat janë qenie të rëndomta. Po bëj një parantezë për mos të keq kuptuar ti. Jo, nuk keq kuptohem. Po drejtë ta haj, sa herë mund t'ja kem hapur grave derën në markete, në ashensor, edhe diku tjetër, ku diun kur shkon në spital, si nuk të përshëndet njëri të thot faleminderit. Si nuk të shef njëri në sy dhe të thot një gjithë mirë, pozitive. E kuptoni sa problem, nga këto problemet vogla nisin ato të mëdhat. Unë duat të shtoj diçka. Mungesa e role models, pra të paturit një gruaje si model, pra si identikiti një gruaje model. Shpesher pyet studentët, ja, ta mbaroj të lutem. I pyet studentët, a ke një zonë, një grua, një shoqe që e adhuron, do të bësh si ajo? Ja. Dhe ngrenë supet. Çfarë ka ndodhur për arsye të komercialitetit? Më mirë që s'ka se edhe ju personazhet publik vajza jeni pak të për arsye të komercialitetit, rrjetet sociale, TikTok, Instagram japin një vëmendje të jashtëzakonshme vajzave të një profili, po them komercial, të një pasurimi të shpejtë e tjera me radhë. Dhe së dyti, pakën po citoj studentët, se kanë rrjetet sociale, kanë vëmendje që vajzat apo edhe çunat, pse jo, duan ti kushtojnë asaj kategorie. Sepse çdo njeri poston dhe të gjithë duke nisur nga unë i pari e dim që postimet nuk janë jeta reale. Askush nuk poston problemin, hallin që përballemi çdo ditë. Që ti krahasohesh dhe do të kesh jetën e ngjashme. Po pse duhet të kem unë jetën që ti ndjek? Se duhet të kem unë jetën e Robert De Niro kur unë s'kam bërë rrugën e Robert De Niro. Që këtu kjo pra është gjeneza është problemi jonë ndoshta, apo jo pra mërë? Atëherë, komercialiteti, lufta për klikime dhe për të pompuar imazhin e vajzave, të showbizit, të bukura, të pasura, unë nuk kam parë së fundmi, një sekund, nuk kam parë së fundmi që mediat japë hapsirë një mjeke të sukseshme, një ekonomiste je, një... Pra mërë, ja ku jeni në një prej atyre medjave, ju kemi marë si shembul për të dhën shembul. Dhe realisht e them këtë me përgjegjësim më të madhe që më përfaqëson edhe kjo logo. Unë në këtë studio kam marrë raste konkrete të kush e di sa femrave që i kam ulur këtu përballë, si e si që t'japin shembullin e tyre, kontributin e tyre në këtë shoqëri. Dhe është e vërtet, ndoshta këto shembuj nuk shihen, këto shembuj anatemohen, si kurse me dhimbje të madhe e përmend Lira Gjikën, vetëm për faktin se tha që ne shqiptarët kemi tendencë pedofilie në qasjen dhe fëmijëve, po të lexoni komentet që janë bërë poshtë nga femrat
ishte denigrues. Doletek, dhe mua më vjen shumë keq që konstatimin që kemi probleme sepse me unë nuk dua media... të jap opinionin tim, prandaj dua që ju të më tregoni realitetin. Mediat e reja kanë sjell demokratizimin e informacionit, gjë e cila bën që çdo kush shpreh komentet edhe të stimuloj gjuhën e urrejtjes, sikurse përmendet nga komentet. Por nuk është kjo çështja. Është çështja ku një vajzë e re, një studente në auditor, ngre supet kur i thua ke një politikane që ti pëlqen, zysh janë pak eksklamative politikane dhe nuk na përfaqësojnë. Dakor. Po nga rjetet se duhet kemi një politikane. Po nga një profesioniste. Se ju keni vetë një politikane shqiptare që ju pëlqen? Që nga shkuara dhe tashmë? Po, pa diskutim. Arta Dade, Malinda Bregu. Po e një Breziri Arta Daden për një gjë që ka bërë që të mbahet mend. Pra Breziri nuk e identifikon, por Brezin tim dhe për te patjetër që po. Pra këtë po mundom të them që pra figurat sot që promovohen të vajzave dhe të grave ndoshta duhet t'i asociojmë pak me lart elemente komerciale, do thoja, të paktën medias online, sepse media klasike televizioni pajtohen me figurat që ofrojnë, po thejmë, ofera televizive që vjen para ekranit edhe minutajit televizive. Shkolla është ajo që, kur them shkolla nuk them universiteti, them qerdhja, kopshti, filloria dhe nëndveqarja. Ato janë, tani që po vijat e ju rrugës, po shikoja një 3-4 adolescentet e parë kur i nia, që po mbani një fëmijë të vogël dhe po pini nga ato cigaret elektrike. Edhe mund të ishin jo më shumë se 14 vjeç. Po nuk është shkolla Elian ndoshta aty. Nuk është shkolla, po atje njeriu kalon kohën më të mirë. Është ajo zysha. Është ajo, e mbani më atë zyshën në Lezhë që i ra ideali me po, me karrige? Ë? Si duhet një grua si ajo në Lezhë ti përmendi një djali në halle e sipër ose një djali pa halle, ti përmendi e mba mend ti babain tënd, ë? Unë ty do të ngelë, ty do të bëjë kështu. Kush është ajo grua që përmend gjëra personale në një hapsirë publike si që shkolla? Edhe ideali bëri veprimin që nuk e di që mund të përsëritet edhe nga të tjerë. Kur ju them që problemi ne e kemi të gruaja, me të gjitha hallet e saj që ajo ka, dhe pastaj ja veshim burrit. Po cili është problemi gruas? Gruaja në thelbin e saj, gruaja shqiptare në thelbin e saj është e pa edukatë. Gruaja shqiptare është një gruaja më dinjitoze, e cila ju që jeni, e thoni ju që familjen ka një karrierë të jashtëzakonshme. Nuk bën burri, nuk është burri, nuk është vetëm burri, është gruaja dhe burri. Po unë duke e do desha të po nuk mund thoni që gruaja shqiptare është pa edukat sepse nuk ju tha faleminderit kur ju i hapët derën. Jo, më jo. Se kjo është faleminderit politikisht nuk është korrekt kjo që sapo tha. Faleminderit, po unë kam të jetuar këtë gjë dhe kur e kam të jetuar këtë gjë pa tjetër që më shqetson. Ju ma sillni konstatimin tuaj njësoj si pedofilia që tha Lira Gjika, që na u shqetësuan gjitha gratë dhe burrat e Shqipërisë se ne kemi qasje pedofilie ku jo vetëm në Shqipëri, por edhe un kam një karrierë edhe në Britaninë e Madhe dhe gratë dhe vajzat në shqiptare nuk ti të qesh opera vera, gratë dhe vajzat shqiptare në diasporë, as në gzim, as në hidhërim, nuk di ta hap gojën bukur. Ti marrë me radhë, lutam. Kjo është e lindur. Ti marrë me radhë? Po. Atëherë, ne përfaqësohemi në mënyrë dinjitoze nga shumë vajza dhe gra duke filluar që në diasporë. Në parlament përfaqësohemi? Ja, në nivel të jashtëzakonshëm profesional, të paktën po flasë për Britaninë e Madhe, ku kam punuar dhe jam shkolluar atje. Janë brilante në universitete, janë pedagoget jashtëzakonshme. Tona. A bëjnë gjë për Shqipërinë? Kanë bërë ndonjë gjë për Shqipërinë? Ajo është imazhi vërtet i shqiptarëve dhe i Shqipërisë. Ato janë ambasadorët real. Është imazhi vetes tyre. Ata janë emra dinjitoz. Por që përfitojmë në vend ne, është që përfitojmë ne. Imazhi tyre. Çfarë kemi përfituar ne nga një person që ka një status shumë të mirë për veten e saj? E ka për veten e saj. Të njëjtën gjë që kemi ne nga cili do emigrantë, si sjell keq. Nuk e ka statusin se shqiptar, e ka përfaqëson veten e vet që ka shumë vajza dhe gra të tjera. Mos e ngatroni identitetin me televizive, nuk po ti rëndin se keni shumë gabim. Vajza që ndihmojnë njëra tjetrën, un jam një prej tyre, e cila u kam trokitur atyre mikeshave që janë atje për të më orientuar, për të më parë një letër rekomandim, për një letër referencë, e të tjera me radhë.
Atëherë. Pra, nuk mund të flasësh në emër të grave dhe të vajzave ku statistikat tregojnë, që janë më të zonja se sa burrat, drejtojnë sektorin bankare, në biznes, janë më të përgjegjshme, janë dhe më të shkolluara. Që jeni të shkolluara, janë dhe më të shkolluara. Statistikat tregojnë që vajzat dhe gratë në Shqipëri janë më të shkolluara dhe më të zonja dhe më të përgjegjshme se sa gjinia tjetër. Mirë. Megjithatë, që nuk të paska thonë një grua faleminderit që hapet derën. Jo, jo vetëm një grua, disa nuk thon. Të paktën kjo shoqëri ka një gjë të mirë kohëve të fundit, duke marr jo nga statistikat, por duke marr nga lindjet e shokëve, të shoqeve, edhe çka kemi parë, të paktën gjinia femërore po shtohet në shumë. Je babai një vajze? Jam babai një vajze një moment dhe të paktën kam kuptuar që 10 në 1 është raporti ka 10 vajza dhe një djal. Uroj shumë që këto goca që po rriten të mos edukohen si nënat e tyre që janë sot, pra nënat e kam fjalën për këtë prezin e 50 vjeçareve e tutje, jo 40 e më pas. Po si është një grua jashtë? Sepse... Ke jetuar jashtë si, që nga një grua më e zonja jashtë se sa në Shqipëri. Ku e diferencon një grua jashtë nga një grua shqiptare? Nuk ka një grua jetuar... shqiptare është e sakrificës, është... më shumë sa një grua jashtë. Pa tjetër që një grua jashtë, një grua shqiptare duhet të duroj edhe dhunën në familje, ndryshe nga një grua në BE. Ose kulturalisht nuk ka si të pajtohet, sepse ka mekanizma të tjerë social-ekonomik që ja asistojnë atë. Pra një grua shqiptare duhet të shkollohet për të mbijetuar. Një grua shqiptare duhet të luftoj kundra opinionit publik, të ndahet një grua në veri të Shqipëris, apo diku në përrethinat të tjera, nuk ka halin se si do mbijetoj, se ku do flej dhe ku do shkoj me fmijot, po ka halin qa do mendoj komshiu, qa do mendoj kunetëria, qa do mendoj në shoqet, qa do mendoj në opinionit publik. Pra kjo është problemi. Nuk mund të flasë për fatin e dikujt, nuk marë përsi për të flasë për fatin e dikujt, që është martuar në veri të Shqipëris dhe që gjithë ditën punon të stalla e nuk flasim vetëm për gratë e vjetë verë Tiranës, ne po flasim për fenomenin. Ne nuk mund të lëvizim malin pranvera. Nuk flasim vetëm për gratë e blokut, edhe për gratë e vanitetit të Tiranës. Neve po flasim, nuk po flasim për 5% të grave shqiptare, po flasim për një fenomen më makro. Ju keni një përfaqësi të kënaqshme grash në parlament, të cilave tani që doli çështja e gruas surrogato, që është një term i gabuar për mendimin tim pjesa e surrogacisë, po kjo ha debat. Dolën dhe than, për herë të parë kam dëgjuar gra parlamentare që folën për herë të parë për të mbrojtur surrogacinë ose jo. Tani më fal, ti del dhe flet për një gjë që është e ditëve të fundit, po më përpara. Flas për shkakun për gratë e djatha. Kam parë 5 gra në parlament që nuk i njoh, nuk flasin një herë. Ju s'flisni në parlament. Doni të flisni në jetën publike. Elian, ndoshta nuk duhet ta përgjithsojmë çështjen. Ju nuk e çoni shoqërinë peshë te një kategori, lutem. Një sekond, lutem. Shoqëria jonë sot po jeton në disfatizëm total. Është në fundin e ka rënë aq shumë në errësirë sa nuk ka të paktën një pikë që të shohë pikën e bardhë. Dhe pse? Çfarë bën? Çfarë faji gjithë më është? Po jo, pse jemi në disfat totale, do më dhe sëpse unë nuk bje dakord me këtë i pari. Si nuk bje dakord? Nuk bje dakord sëpse ka kriminalitet, po në vëndet evropiane ka më shumë kriminalitet se sa në Shqipëri. Po mos krasoni vëndet evropiane, Shqipëria nuk mund krasohet me... Nuk ka identitet. Nuk krasohet me Italinë, krasoni Shqipërin. Krasoni Shqipërin me Malin e Zi, me Macedoninë, me Bosjen. Mos e krasoni Shqipërin me statistika, me Amerikën, me Londrën, me New York. Dhe po të them që kam më shumë kriminalitet. Pa na jemi këshune se krasojmë Shqipërin me vënde... Nuk po them që kam më pak, Elian. Pranda, dhe të përshëndrohemi. Ti kujton që sot Shqipëria po jeton orët e saj më të mira? Shqipëria mund të jeton dhe orë shumë herë më të mira. Dhe pyetja ime, pranda i këthem gjithmonë asaj pyetjes time, është ne çfarë po rrisim, sepse dua të dalë të kajo që me sa duket, të dy po debatoni, por nuk po kuptoni pjesën pëse kë po mbroni si kaos. Ne sot duhet të kthehemi tek individi. Apo e rrisim ne nuk janë jo, jo, jo mos shkoni, pra vera ju lutem, të pa ju lutem, mos shkoni aty sepse nuk është qëllimi. Është pa edukuar se të faleminderit. Nuk është qëllimi. Eliani tregoi rastin, jo se nuk merrem. Tregoi rastin e një gruaje që e bëri këtë gjë, por unë mund të them shumë shembuj të tjerë që janë krejtë kundërta. Gjithsecili prej nesh, mendoj unë, duhet patjetër. Gjithsecili prej nesh, të treve minimumi, duhet mendojmë së pari atë gruan që ne na solli në jetë. Unë personalisht nuk guxoj të shaj asnjë grua në këtë botë, sepse automatikisht do shaja atë.
Nuk po e çoj. Jo, nuk ja realizëm. Elian, po fyre atë ke fyer në nëntor. Dëgjoj pak. Ne duam të kuptojmë diçka që po ndodh me këtë shoqëri dhe nuk mund të fus në të njëjtin kazan gjithë secilin që leu muri. Edhe un nuk mund të them që kjo shoqëri, edhe un dua të them tani që kjo shoqëri është kështu siç është sot për faj të gruas shqiptare. Jo, le të kapemi, në disa indicie, sepse ajo është përgjithësim. Un zbesoj që është përgjithësim më erion. Që ne jemi shumë keq sepse për këtë punë ka përgjithësim sepse sa po e the dhe un po të them është pranvera shkak që ti nuk je. Po ju ja hidhni fajin vetëm burrave. Po un s'po i hedh fajin askujt. Po ju flas për përgjithësi. Po jo, pra ti po flet për përgjithësi. Ndërkohë që ne po përpiqemi këtë gjë ta kanalizojmë aty ku duhet dhe prandaj edhe me pranverën po tentojmë të arrijmë tek një çështje. Po të them që edhe gruaja është përgjegjëse për këtë të keqe që ne po kalojmë. Çdo individ është përgjegjës. A nuk është përgjegjës edhe ai që lejon, edhe ai që krijon? Je një burr që fyen, je një burr që gjykon. Unë nuk doja të dila në krahun e kundërt. Mos kaloni te kjo pjesë. Ju lutem, unë po them që siç është burri në shoqërinë tonë, ashtu është dhe gruaja. Kaq. Është shumë e thjeshtë. Gruat shqiptare historikisht i kanë rënë më shumë barra se sa çdo gruaje tjetër. Edhe burrit i kanë rënë barra. Çfarë barre? Edhe burrit i kanë rënë barra, edhe burri punon. Pranvera ti mendon se burrat nuk kanë asnjë barë? Sepse burri s'ka asgjë, s'ka asnjë vlerë burri në shoqërinë tonë. Duhet të orientoj një problematikë që në këtë kohë, në këto vitet po them të shoqëria civile ka qenë aktive. Një pjesë madhe e projekteve të saj i ka zhvilluar kryesisht në qytete, në metropole, dhe ndoshta e ka lënë dhe pak nën hije zonat rurale ku duhet punohet më shumë me vajzat. Cilat janë aktivitetet që janë zhvilluar? Mentorimi për shembull. Pra, ka shumë OJQ që merren për të mentoruar, ku për të dhënë një lloj konfidence, një lloj informacioni grave dhe të vajzave ka arritur gjë? Po për sa kohë që gjitha pjesa më madhe projekteve i instalojnë në Tiranë, po nuk është çështja në Tiranë, në Tiranë arritën gjë. Edhe media pak para tham, familja, shkolla, universiteti dhe media. Këto janë tre aspektet që kanë ndërtuar. Dhe unë prandaj po them në familje që ju tentoni gjithmonë të shkoni jashtë. Kjo është koha më e madhe. Dhe këtu krijohet, po them, identiteti i vajzës, i gruas, i fëmijës, ku diun se çai familjes në tërësi. Dhe prandaj që në kryet herë se nisa me një çështje të mentalitetit të kulturës, dhe kultura dhe revolucioni social, kulturor nuk ndodh për 24 orë. Nuk ndodh për një ditë, nuk ndodh për një javë. Nuk mundi që Shqipëria tjetë një shtetë social që të akomodoj të rastet të shtetave në nevoj për një rast. Kështu që unë e shof gjithë të problematik të mënyra se si neve i rrisim vajzat duke i konsideruar lindin në shtëpinë huaj dhe shkojnë tek shtëpia e tyre. Mira, pse kapeni vetëm me këtë gjë? Se e dëgjoj shumë shpesh këtë gjë. Merreni me çështjen rurale të gruas. Nuk merreni fare dhe nuk flisni fare për gruan e qytetit. E cila është një egërsi tjetër më e fortë se ajo e fshatit. Grua së fshatit, dhe është një bullizim të thuar që gruaja në qytet është një egërsir. Kjo është një s'po bullizoj. Nuk thash ndonjë gjë që të jetë bullizuese. Thash një konstatim që ndoshta mund të jetë i gabuar për ju, po për mua s'është as pak i gabuar. Gruaja e qytetit ka të njëjtat probleme që i ka dhe burri alabak i qytetit. Kaq. A jemi të barabartë? A edukohemi nga njëta farë? Jemi pak më mirë se sa meshkuj që arrinë të përdorin këtë fjallorë në një transmitim. Jo, s'ka përdorë asi fjallorë. Ju gratë e qytetit, kur fitoni pavarësinë, shtypni më shumë se me këmbë dhe me kambale ushtrie. Jo, thjesht nuk pajtohemi me dhunën, që verbale dhe jo verbale. Nuk po flasim për këto gjëra. Nuk po flasim për... Kjo është diferencimi. Nuk po flasim për... Kur arri një statë saktuar pavarësie, të jep dorë dhe thotë vazhdo. Sa mirë që arri një pavarësinë, dhe kjo është e pa diskutushme, dhe kjo është e lejushme. Nuk mund të ambylli burri pavarësinë e gruas që e arrin me sakrificat e saj, por ju të shtypni në mënyrë degeneruese. Në fakt, statistika të regojnë që dhuna në familje gjenerohet kryesisht nga burrat dhe shumë egzemplare janë raste që gratë kanë bërë përvdekje burrat. Kështu që
Nuk e di nga se e nis këtë. Në fakt historia e Shqipërisë ka treguar që gratë nuk dinë të qeverisin, për haq se po ta ktheu në anën tjetër. Aq mirë qeverisin sa jemi edhe sot. Jemi sot në administratë publike, në nivel drejtorie, në qeveri, në parlament, gra që di një doze, ndjes, aq të zonja, aq të fishme, sa edhe faktorët ndërkombëtar na e vlerësojnë këtë element të Shqipërisë. Po pra, jeni që të bëjnë gra që din disa gjuhë huaja, gra që bëjnë dhe byrekun tek shtëpia, gra që mbajnë dhe doktoraturën, jam sot profesore asociuar, pra gra që luajnë gjitha rolet brenda. Dhe kjo gjë është e rrallë, ta shikosh një kulturë tjetër të BE-s dhe për te. Si kulturë tjetër të BE-s, po ka dhe gra. Po ka dhe gra në BE që i japin gjithë mirë atje. Gruaja shqiptare luan një herë shumë role që rrallë herë e shikon në kultura perëndimore. Nuk krahasohet kultura perëndimore se Shqipëria pa kulturë perëndimore ka. Shqipëria ka akoma ende kulturë lindore. Mos e krahasoni Shqipërinë me vendet ku ti ke studiuar. Come on. Nuk është linja e dur. Si mund të krahasosh formimin e grave shqiptare me gratë londineze? Traditë tjetër, edukim tjetër. Shiko, po më citon në mënyrë të shkujdesur. Nuk po të citoj, thjesht po reflektoj, nuk po të citoj. Po më citon në mënyrë të shkujdesur. Sepse këtë që thoni ju e thonë gjitha biçim aktivistet e reja të moshës 20 vjeçare e tutje që bëjnë si feministe. Unë nuk jam feministe, jam për meritokracinë. Se më thati dhe po i bullizoj, nuk po i bullizoj. Nuk jam pro për të... Në shoqërinë tonë, burri nuk ka meritokraci, burri i ndershëm, i sakt dhe i hajrit, nuk ka meritokraci. Unë do e filloj luftën pas kamerave, sepse dua të kem një sjellje që por sherri bashk do njësim pas kuintave, sepse ishe jashtëzakonisht i ashpër në këtë komunikime. Nuk jam i ashpër, jam i drejt. Nuk e ka për totalisht pa përgatitur për të sfiduar. Po flas atë që kam jetuar, po flas që shoqëria jo nuk është, nuk jep meritokraci as burrit. Jo më të jap. Si shumë i diskriminuar. Jo, nuk kam qenë ndonjëherë i diskriminuar, kam parë. Kam faktuar diskriminimin që kam parë, që nga shkolla e deri në punë e deri në vende të tjera ku kam jetuar. Jetoj në qendër Tiranës dhe shoh që ka diskriminim mes banorëve që janë 60 vjeçar dhe 60 vjeçarëve të tjerë. Të tipit, po të shlide ka kjo me gratë edhe me diskriminimin? Të thashë që diskriminimi është i barabartë për gjithë. Po ku e shikon në punë, ku rekrutohet në një kompani, ku e shikon diskriminimin, se sa rita kuptoj do të ku e ke fjallën? E shikoj atje ku burit më të hajrit nuk jepet ajo që duhet. Dhe jepet gruas? Jo. Jepet një buri që shme i pa. Po pa tjetër meritokracia, po ku shë përcakton? Ti thua më i pa afë, po dikush tjetër e cilë thua më ta. Këtë që të thash, kishte të bënde që, kishte ka të bëjmë e faktin që jo vetëm gruaja nuk merë meritokraci në shoqërinë tonë, po edhe burri. Problemi që ju keni është që e ndani gruan nga burri. Jo ju, po flasë për feministet në përgjithsi. Nuk mund ndahet gruaja nga burri. Pra ndaj thash që kjo gruaja... Do nga bështë e kute tjetër, apo... Pra ndaj thash që kjo gruaja që unë, që mua nuk më pëlqenë në shoqërinë tonë, është njësoj si shoku i saj, burri i përhapur kudo. Gruaja e shoqërisë është reflektim, është shkëlqim i një burri ala bak të shoqërisë sonë. Shikoj se nuk kanë ngelur mendje fjalia që një grua e pa edukat se nuk të tha, gruaja shqiptare si e the, gruaja shqiptare nuk më tha faleminderit kur i hapa derën. Po këto janë kaq raste periferike sa duhet të mbajmë përgjegjësi dhe eksperiencat personale nuk duhet t'i ndajmë me një audiencë të gjerë. Thashë gruaja shqiptare nuk është. Pra duhet t'jemi pak më të përgjegjshëm për fjalën që nxjerrim. Pra të thuar që gruaja shqiptare është sjellje pa edukat me aty, pra një rast sporadik dhe të krijosh një identikit makro të grave dhe nuk mund krahasojmë me një kuot gruan qytet dhe gruan fshat. Gruan me 100 oportunitete, gruan me pak oportunitete. Gruan që ka suport në familjar dhe gruaja që nuk e ka suport në familjar. Gruaja që ka një karrierë suksesshme që sot prapshkoni te gruaja që ka hallën fshat. Pa kemi ardhur për gratë, apo çka kemi ardhur? Por nuk e ndryshoj dot un fatin e një gruaje të keq në fshat. As ti nuk e ndryshon dot. Duhen, kush e di se sa qindra vite të ndryshohet.
Un po të flasë që gruaja shqiptare është po aq e pa edukat sa burri dhe mashkulli shqiptar. Kaq. Jam të barabarta gjë. Ndihem totalisht e bullizuar, po ndihem e thyer. Ku gjetë bullizimin këtu? Të thuar që gruaja shqiptare është e pa edukat se ke patur një eksperiencë individuale, kjo më krijon, më bën që të heqim mikrofonin edhe të mund ta heqësh. Pra vera, cilat janë arsyet që të bën të ndihesh e bullizuar? Po të thuar që je pa edukat, gjitha gratë shqiptare janë, po pa diskutim, është mos nduse. Është ngatrosh bullizmin në realitetin. Është babai një vajze. Jo thjesht. Është babai një vajze, është i bekuar, por nuk më thuan që gratë shqiptare kur bashortja, motra, nëna, vajza janë pjesë e këtij komuniteti, po them Shqipëri. E thash në numër të përgjithshëm. Po të përgjithshëm, pra, pikërisht nuk ta përgjithsoj një. Nuk e thash për ju. Eksperiencë personale me Nuk e thash për ju me dikë tjetër. Nuk e thash as për Erionin. E thash në mënyrë të përgjithshme. Nuk është, do them unë diçka për të dy. Nuk është diskutim personal, është diskutim totalisht. Ju vajzat kështu prekeni gjithmonë kur ju thua realitetin në sy. Elian, faleminderit të dyve që ishit. Këtë do na thoshë. Harxuat kohën për sherrat personale. Dhe e fundit që mund të them unë të paktën si mbyllje të kësaj hapësire, jeti ai që do ndryshosh të ardhmen. Fillo me familjen tënde për të kaluar tek të tjerët. Ka publicitet.
tani mëngjes dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më e gjatë. Në kozgjatje dhe në përmbajtje. Jemi sërish bashk, mandati i tretë që Fatmir Dehari përmbyll si kryetari i Kërçovës, antari kryesisë së BDI-s, pjesëtari i UÇK-s, opozita shqiptare vlen e përbër nga 5 subjekte ka fituar 13 mandate. Edhe pse humbës, ata janë të preferuarit e VMRO-s, Partisë Maqedonase që fitoi këto zgjedhje për të bërë koalicion e për të marrë në qeveri, por hyrja e vlen në qeveri krijon precedent sepse shkel mbi vullnetin e shumicës së shqiptarëve. Çfarë ndodh konkretisht? Zotin Dehari e kemi live në këtë momente që në bashkohet në përmjet Skype. Zotin Dehari, kënaqësi t'ju kemë në këtë intervist të drejt për drejt. Jelën shu, përnderit një kosti që shkat një interes për procesin djelor që është mjaftë rëndësishëm për ne, për demokracinë në vend. Pra një proces i gjatë, tani i gjatë zgjedhor, me që patëm edhe ato prezidenciale, tani rrethin e dytë prezidenciale dhe parlamentare, por mbi të gjitha më lejoni të veçoja të parën që unë dua ta theksoj për herë të parë në historinë e këtij shteti, pra një kryeministre shqiptare me krye të detyrës dhe me krye të procesit zgjedhor, ku nuk shënohet asnjë incident më i vogël proces djedorë, për që përmënda të për të gjatë dhe kjo në agërëzuar, për të njështë një dhe kjo është një dëshmi e më e reja, që shqiptarët tani më janë fosiliduar në në të shtetë, shqiptarët janë një potencial serios për u heqen e këti shteti edhe në procese të vështira, procese të rënda që në të kaluar në pasur dhe incidente deri në gjakë derdhi. Dhe pjesa tjetër është jo që duha të them partia Fronti Evropian në këtë rast i përbër nga disa parti politike shqiptare dhe tjera komitete më të vogla këtu në Majdaninë e Veriut, Turqit, Romës dhe Boshnjakët arritën të gallnjejnë edhe në këtë qështë djedhon i është Bashkimi Demokratik për Integrim si partës i këti procesi apo i këti fronti në krye me Ali Ahmetin për 22 vite me rrath arrin të fitoj zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut me një diferencë që nuk është e vogël mbi 37.000 vota apo 31.000 praktikisht është tani harova apo mbi 6 mandate shumë. E para është kjo pra vullneti shumicë qytetarëve beston në këtë koncept, në këtë filozofi politike që peshën e vendon në integrimet në bashkimin evropian, ti që ka tjenë parola kryesore po Europës dhe jo Rusisë. E sa pjesa tjetër është da quaj defekti kushtetues që jam mund të tonë mandatarit të formoj qeverin. Dhe vëste në të kaluarën ka pasu një marveshje që në të nënës dhe da quaj që fituesin e fituesin të formojnë qeverin e re, por nuk më do të ashtu, tani, kjo është ai momenti që unë mendoj për reflektimin e stelë, si do mos të ne shqiptarë dhe pavarësisht opozit, apo pozit për më të lejuar pra një gjithë të tilë, një praktik të tilë që do t'ja punë të kuptimin votuesit, të gjithjes dhe demokratisë, dhe mbi gjitha një petejet madhe politike që u fitua me luftën e vitit 2001, marrëveshja e Ofrit për mos majorizimin e shqiptarëve apo komiteteve tjera dhe një gjest i këtill ten pas një gjest i këtill shkon në dëm të gjithë demokratisë këtu në Majdaninë e Veriut, pra jo vetëm ne të shqiptarët për dhe vetë shtetit dhe uroj që brenda këtyre ditëve ndoshta edhe mund të ndryshojnë gjëra. Megjithatë, ka një ecë jake që duhet analizuar. BDI-ja nga pushtet prej kaq vitesh tani më duket që do të shkojë në opozitë.
Erdhi kjo si pasoj e gabimeve të bëra në qeverisje, zoti Dehari? Tani nuk mund të them për gabime gjithonde edhe mund të ketë, ne duhet të reflektojmë mbi gabimet tona. Me gjitha të nuk mund të quem gabim në fituesin, me që verdikti i popullit është i qartë, të kemi 6 mandate më shumë. Dhe në çdo vend të botës fituesit janë ata që marrin shumicën e votës nga qytetarët dhe marrin të drejtën për të formuar qeverinë. E thash më herët, çfarë kuptimi do të ketë demokracia pe qeverisja nëse në çdo vend tjetër apo në cilën vend të botës fundi formon qeverinë. Pra gabimi është diçka tjetër, gabimet janë diçka tjetër dhe ky rast është diçka tjetër. Unë thash se kjo është një mangësi e kushtetutës. Pra, mund tjetë një nga gabimet tona për cilat, për të kohën që kemi lënë pas, nuk i kemi kushtuar, ndoshta vëmendjen e posaçme që të rregullohej brenda kushtetutës. Dhe tani ja, kjo është pastoja. Por, me gjitha të, mund, pastojat mund tjene dhe më pas. Pra, Maqedonia është një shtetë të cila pallafaqohet tani me problemet e saj, sidomos me kontestin bulgar, do të ecur përpara, po mos harroni, deri dje ishte edhe ai grek. Dhe grekët i jamë kanë shfaqur interes të jashtëzakonshëm se kush dhe çfarë do të jetë taprimi hapi i parë i kësaj qeverisje dhe pse jo edhe presidentes të shtetit e cila ka pasur një fjalor nacionalist e për të thektuar për në shqiptarët po edhe në përgjithësi. Me gjitha të ajo mori shumicën e votave, ju i referoheni vete si fitues, por u renditët të tretët. Në qovë se shikoni garën mes shqiptarësh, mos ndoshta është një gabim kjo? Tu atë afektoj edhe këtë, jemi renditur të dytët në historinë e këti shtetit, partijet dytë shqiptare, me 90 mandate jemi ne, pra është vëmëro të pomene e para që ka fituar 58 mandate dhe është bashki fronti evropian në këtë rast me 90 mandate dhe pastaj partia e deri tashmë në qeverisë e lidhja social-demokrate me 18 mandate. Pra edhe kjo është një pjesë që i takon historisë, për e parë një disa struktura politike që tani më kam përbëjnë frontin evropian, rënditën e tyta në shtetë. Pra, kjo nuk është se i referohem i fitores, kjo është fitore që dëshmojnë shifrat, dëshmojnë numrat, dhe dëshmojnë mandatet e fituara. Pastaj, interpretimi që bëhet nga vëmëro të pëmënen, veçantë i dhe nga opozita shqiptare, është çështje tjetër, është çështje që unë jam quaj emocionale, çështje pavazuar në fakt dhe në parime. Sot kishim një takim i gjithë fronti evropian me aktivistë dhe qytetarë nga gjitha partitë politike të përfshira dhe për herë të parë kryetari i këtij fronti, në fakt kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim prezantoi një marrëveshje të arritur të nënshkruar më 13 janar të këti viti nga vetaj, nga partit opozitare të Vlenit, për disa parime ku një që veqohet është qeverisja e radhës, pra qeverisja formimi i qeveris me parti politike e stila është pro Europës apo pro dryshimeve dhe kushtetuese. Dhe pas partës të dokumenti, preshtim reagimet të shohim se qëfar qëndrime që kanë vetë në shkruesit e këtaj marveshje, dhe u përseri dhe të quaj marveshje gentlemane, por kanë firmat e hedhura pra të gjithë partit politike opozitare, ajo e zotit Taravari, zotit Meqiti dhe zotit Gashi. Po tentoni të vinin në presion shqiptarët e krau tjetër të koalicionit Vlen nëse do të bashkëpunoj me vëmëron apo jo? Jo, kjo është marrëveshje në nënshkruar, pra është dokumenti nënshkruar pas të cilit janë hudhur firmat për interesin e përgjithshëm të shtetit. Dhe ajo marrëveshje është deponuar sigurisht në qendrat tjera të vendosjes apo miqtan, sigurisht janë të njoftuar. Këtu nuk kemi të bëjmë absolutisht me interesa të nguta që është në ato partijake më të lasë të të tjera, është interesi shtetëror, është hapi drejt Bashkimit Evropian, Maqedonia ka ngjetur pas për shkak të problemeve me
shtetin fqinë, Bugarë, pra është marveshja franco-gjermane që refuzohet kategorikisht nga Tomro të Pomoneja dhe kjo është këtim past. Dhe tani më pas gjitha tyne përpjekjeve, pas gjitha tyne kalimeve, peripestive të ndryshme dhe me faktin dhe të ndryshimit të vetë emrit nga Republika e Maqedonisë në atë Maqedonisë veriut, vetë antarësimin e NATO-s në NATO të Maqedonisë së veriut, mendoj që çdo tentativë kthimi pas është në dëm të gjithë qytetarëve që jetojnë në këtë qytet. Zoti Taravari ishte në intervistë me programin javën e kaluar dhe tha që deri më sot qartazi për shqiptarët nuk u investua asgjë, duke përmendur këtu edhe kryeministrin aktual, zotin Xhaferi. Vetë kryeministri është pra një moment historik, dhe para saj ishte kryetari parlamentit në dy mandate. Dhe nga Struga deri në Kumanov të uheqish me teritore Strugën, Kërçovën, Çajirin, Starajin, pra teritore që dikur ishin të marginalizuara, që qeverisesh ishin umis shqiptarë dhe qeverisesh nga Maqedonastit, është dëshmia më e mirë dhe përgjigja më e mirë për çdo njëri, jo vetëm për zotin Taravari. Universitetet tona, pra Pjuha, Flamuri, drejtat politike tona që janë të barabarta thuaj se me shqiptarët e Republikës Shqipërisë, mos them edhe të Kosovës, përdorimi i flamurit kombëtar nuk përdoret në Kosovë dhe përdoret në komunën e Kërçovës, në komunat tona që ju mund ta vizitoni, pra gjithë të dëshmit që janë për balë qytetarëve dhe tani më 22 vite pas, dhe për sëri të voton qytetari pas 22 vite qeverisje, unë mendoj se janë dëshmit më të fuqishme dhe fuqia më e madhe që ne marrim nga populli shqiptar këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Megjithatë, zoti Taravari duhet të konfirmojë që të minimizojë përpiqjet të krijojë situata të tjera, por unë vetëshoj ato politikanë të cilët flasin për para qytetarëve, për para medjave, për para opinionit, mbi bazë të argumenteve, mbi bazë të fakteve të prekura, tani më. Pra këto të gjithë që i përmenda dhe shumë tjera që janë, si që është administrata shqiptare në gjitha institucionet, që ofshin ato të pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, janë dëshmia më e mirë. U heci i politikës si jashme Bujar Osmani, njëkohësisht edhe kryesuesi i SBE-s, tani më që përfundoi ministri i financave Fatmir Besimi dhe shumë personalitete tjera të jetës politike që edhe të moshës jo të vjetër i kanë qenë dhe mbesin gjurmët më të mira për çdo njërin politikan qoftë opozitar apo ne të tjerët. Megjithatë duhet të shtoj atë që ju e nisët, jo vetëm u renditët të dytët në rang vendi, por nga ana tjetër arritët të maksimizonit edhe numrin e mandateve ndryshe nga legislatura e mëparshme. Është kjo eufori apo më shumë opozitarizëm? Unë mendoj që përsëri kjo i takon si lëvdatë kryetarit aktual të Bashkimit Demokratik për Integrim, me që gjithmonë ka tentuar të shqiptarët të përmbledhen në dy taborre politike dhe ja që kjo u arrit edhe u arrit maksimalizimi i mandateve të shqiptarëve që për e tarë jemi 32 mandate. E rëndësishme në këtë moment për mendimin tim është kohezioni politik. Ky kohezion duhet vi nga dikush, duhet zitet nga dikush dhe ai që do ta bënte për mendimin tim do të ishte një nga patriotët më të mëdhenj, duke përfshirë këtu edhe Tiranën zyrtare dhe Prishtinën zyrtare, por edhe ne që jemi këtu. Pra përballë kësaj situate bindja ime është kohezioni politik është domosdoshmëri për të pasur rezultatin e duhur ne si parti politike shqiptare, po pastaj është shumë pak e rëndësishme se a jemi ne apo është opozita pjesë e qeverisë ardhshme. Së fundmi dua të ndalem tani tek ju, teksa ju kërkon në internet sa po shkruan emrin tuaj, ju dukeni që jeni njeriu që keni ndryshuar historinë.
arsyen dua ta di nga ju, zoti Dehari? Janë të gjithë prezat për pjekjet e shumë generatave të mëhershme, përshirë të ugrëbeqarët tanë, advetarët tanë që kanë sakrifikuar mundin, djersën e tyre, por edhe gjakun e tyre për të bërë këndryshime historike nësi prez të mëjri. Dhe unë këtë u a dedikoj gjitha tyre prezave që kanë të derdhur djersën e fundit për të ndryshime dhe për këtë ndryshim historik. Patë mirësisht, jam i knashur edhe me zgjedhjet e fundit në qytetin tonë të Kërçovës, ku pritëm një fitore binse, po mbi të gjitha arritëm që të kalojmë një proces zgjedhor aq elegant, aq njerëzor sa na motivon të gjithë dhe kjo pjesë pra gavnyem qoftë si opozitë, qoftë si ne si pozitë, si njerëz e nesërmja na pret të shohim njëri tjetrin në sy, të bashkëpunojmë me njëri tjetrin për të mirë të atyre njerëzve që na besojnë, qofshim si opozitar, qofshim si pushtetar. Kjo është vizita e rëndësishmja, jemi vendi vogël, jo e të mnesi qytet, për edhe në përgjithësi, ta kohemi, kemi lidhje nga më të dryshme dhe bidhë gjitha respekti marrëdhënie ndërnjëzore janë pjesa më e bukur dhe pjesa më e mirë për të gjithë ne. Në të ardhme shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, a do të jenë më mirë, a do kenë cilësi jetese më shumë, dhe nuk po flasë për politikën kësaj radhe, po flasë për gjithë banorët që i takojnë Shqipërisë. Pikërisht e rëndësishme e këtij procesi zgjedhor është kjo. Nëse ne do të bëmi një hap përpara drejt Evropës, do të bënim për atë që flisni ju, pra gjithë kjo ka të bëjë me cilësinë e jetës së qytetarit, me kushtet e jetës së qytetarit. Pra tani mos bëjmë politikë me njëri tjetrin ne këtu apo punëtohemi në brenda rajoni Shqipërisë dhe Kosovë, pra potencialet dhe kapacitetet tona si shtete janë këta dhe për të bërë diçka më mirë për qytetarët tanë, unë mendoj që çdo politikan duhet të bëjë një hap përpara, një gurë të lëvizi për para që vendi të jetë sa më afër BE-s dhe pse jo pjesë e plot fuqishme, antare e plot fuqishme e BE-s, aty ku jetojnë bashkëtarët ta nga diaspora dhe ne tani më lëvizim shpesh, lëvizja e lire qytetarëve, pra ato të arritura që na kanë mundësuar, janë ato dëshmi që ne shohim standardet e jetës atje, shërbimet e qytetarëve në ato vende dhe të paku do të ishte diçka që ne mund të bëjmë rritja e standardit cilësia e jetës e qytetarëve apo kualiteti shërbimeve të qytetarëve të nivelit lokal dhe atij qendror. Zoti Dehari, kënaqësi t'ju kisha në program. Faleminderit. Faleminderit, përshëndetje për të gjithë. Ka publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me të tjerë të ftuar dhe çështje për të diskutuar. It's Asani now. Asani will let fly. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Thank you.
Mirë mbrëma, mirë se vini në debatin e ADYCNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku e shek kryeministri shkelin në thërat me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente, në orën 20:30. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të jetë drejtësisë. Edi Ramën e mbror vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2CNN. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjendë, për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni, zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesë e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes, udhëhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Po ti që ka qere? Tani mëngjes dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më i gjatë. Në kohë zgjatje dhe në përmbajtje. Paraja lëviz botën. Gjithë secili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturat e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shpordhës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi i fëmijëve. Të gjithë kanë një faturë për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacione të duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Çu duhet jetë? Se po, këto taksa është 75% e Tiranës. Sa tatim kanë paguar i nderuar? 5 milionë poshtë. Po. Zero tati. Ku në qendër të Tiranës vetë nga 70 deri 100 milionë euro investim. Do të thosë dobëzë. Atëherë do të shpret ju se un po flisja. Sa para ka marrë ai ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulçe.
Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Kolonitë e artistëve janë një fenomen shumë i preferuar vitet e fundit, një arsye kjo për të bërë bashk artistë nga e gjithë bota, për të promovuar Shqipërinë dhe për të pasuruar krijimtarinë e gjithë secilit, por gjithashtu edhe jetën e qytetarëve me ekspozita dhe aktivitete gjatë gjithë këtij sezoni veror. Në studio, në lidhje me këtë, ne do të flasim me zotin Albes Fusha, fotograf, pedagog në Institutin e Arteve. Faleminderit që jeni këtu, zoti Fusha. Njëkohësisht edhe Sajmir Ahmetin për të folur për çështjet që duhet të na prekin të gjithëve. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju. Si duhet ta kuptojnë qytetarët Kolonin? Nga emri duket që ka të bëjë me shumë pruri. Po, koloni është një term që ne kemi përdorur deri më sot. Për aktivitetin që ne diskutojmë, ne kemi quajtur Residence Arti, Tirana Art Residence International. Pak a shumë janë e njëjta gjë. Koloni, domthonë në zanafillin e fjalës, është një grupim njerëzit që mlidhen, shkojnë diku dhe krijojnë atë ambientin, habitatin e tyre. Dhe kjo është edhe logjika e kolonisë apo rezidencave të artit. Prindet të ketë piktor, fotograf, kush do t'je pjesëmarrës në të? Kush janë tëftuar? Janë 25 artist. Nga shtetet të gjitha? Janë nga 11 shtetet, është gjithë Balkani, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malizi, Serbi, Turqi. Pasaj kemi shkojmë në Europë, në Angli, Itali, Ukrajinë, dhe pasaj shkojmë dhe më larkë, si që është në shtetet bashkuara dhe në Peru. Gjatë këti sezoni, ju do prezentoni në Shqipëri punimet tuaja, apo do është një tjetër pik ku ju do mblidheni bashkë për të punuar? Artistët kanë filluar të vinë kësot, po hapja zyrtare është datë 13. 13. Artistët do rinë një javë. Ambienti, domthonë, vendi qëndrimi do jetë një lokacion në malin e Dajtit. Aty do jetë fjetja edhe ateljeja kryesore, ku ata do të punojnë. Gjatë kësaj jave do kenë lëvizje për të njohur Tiranën, për të vizituar muzet, vendet turistike të Tiranës, të cilat janë sugjeruara nga ne, por jo detyruara, por sugjeruara për të përfshirë në veprat që ata do krijojnë. Janë artistë të artit viziv, piktura, skulptura dhe fotografia. Janë të njohur në vendet e tyre, apo mund të marrë pjesë kushdo? Janë profesionist. Janë gjithmonë profesionist. Duke qënë se, dhe më në kybet në bashkëpunim me bashkinë e Tiranës e cilë në mbështet, dhe marrëveshje është që në fund, në ekspozitën që do realizohet në përmbyllje të spektaklit, artistët do paraqiten me një punë, punimin e tyre më të mirë dhe këto punë do t'i ngelen bashkisë Tiranës. Bashkisë Tiranës. Ata pastaj vendosin vetë, mund t'i çojnë galerisë. Do të jenë ekspozuar gjatë një periudhe të caktuar. Hapja do bëhet në datë 18. Pra, në 13 fillon aktiviteti, deri në 18 ata kanë kohë në dispozicion që të punojnë. Që të punojnë dhe puna më e mirë duhet të ekspozohet në datë 18 në darkë. Dhe pasaj kemi ndosu që promovimi i tyre të bet në taracën e bashkisë Tiranës, duke i dhe një background vëndit të cilin i mikpret. Do jetë ndryshim profesional, do jetë një vizibilitet shumë i bukur i parkitës të veprave. Dhe pasaj kemi ndosu që kjo ekspozit të shkoj në hallin e teatrit kombëtar. Është një bashkëpunim që ne kemi filluar vjet me një aktivitet tjetër që spektatorët përpara se të hynë, përpara shfaqjen e radhës, kanë mundësinë që të rinë 10 çerekore dhe për të parë në hollin e tyre këtë ekspozit të rezidencës artit. Zoti Fusha, çfarë do thotë kjo për Tiranën në vetvete, por edhe artin që ne shqiptarët duam të kultivojmë? Po, unë mendoj që është një gjë shumë rëndësishme për artin e Tiranës, për situatën artistike të Tiranës, apo për kulturën, jo vetëm Tiranës, po edhe Shqipërisë. Vetë fakti që disa autorë nga disa shtetet ndryshme, si që tha dhe Sajmir, nga një geografi shumë e zgjeruar nga vëndet që ato vinë, të bënd mendosh që është një organizim shumë i mirë, qoftë nga Sajmiri, qoftë edhe nga seriositeti që kanë artistë. Sigurisht, kësaj radhe është Bashkia Tiranës që kanë ndihmuar, sponsorizuar, suportuar, edhe mbështetur gjithë këtë aktivitet. E mira e kësaj radhe është që kemi dhe fotografi,
Sa e mirë? Po. Gjë që e ka bërë të shpërndahet pak, të futet pak më thellë, si thuash, në zhanër të tjera të artit. Absolutisht një ngjarje e mirë për Tiranën dhe për artin shqiptar. Ju keni qendër për zgjedhjet e personave që duhet të vinë të fotografojnë në Tiranë? Në fakt është Sa e mirë ai që është marrë me këtë çështje. Mendova se do kishte më shumë konkurrencë për këtë dhe në kritere për të bërë pjesë apo jo. Konkurrencë ka, aktiviteti i organizatë në kuadër të shoqja Atlas Antik, të cilën përfaqësoj. Dhe ne kemi një të themi të kaluar shumë të pasur me organizimin e kolonive të artit. Kryesisht kanë qenë Pogradec dhe Fieri, dhe bashkëpunimi me këto dy bashki, të cilat sot disponojnë një numër të madh të veprave të artit, të ardhur nga kolonitë e artit, të cilën pronë e galerive të artit. Dhe kjo është gjë shumë pozitive sepse për shembull Pogradeci e kishe fondin e veprave të artit bosh, për një mirë arsye. Tani, ata ka në fondin e tyre vepra arti, me cilat mund të mbajnë hapur galerin, kur nuk ka një artist ekspozit. Ose një aktivitet të caktuar. Po, është qytet turistik. Sa të predispozuar janë këta artist që në fund të fundit derdhin aty të gjithë talentin e tyre tek një vepër, dhe në fund të duhet atë të adorzojnë? Të adorzojnë. Duhet jetë edhimshme, apo jo? Është kënaqësi edhe vetë artisti të ketë një vepër, një shenjë diku të lënë, dhe nuk është vetëm se gjatë kësaj periudhe që ato janë në këtë koloni, në këtë organizim, nuk është se prodhojnë vetëm një produkt, një pikturë, apo një foto, apo një skulpturë. Domethënë ka një mori veprash që prodhohen, dhurohen. Unë jam një artist vetë dhe mendoj që kam kënaqësi kur në organizime të tilla prestigjioze një vepër e imja shkon si dhuratë për bashkinë apo për shoqatën. Unë jam dakord me ju, zotë Fusha, mirëpo në rastin tuaj që keni të bëni me fotografinë, ju gjithmonë atë fotografi mund ta riprodhoni. Ju mendoj se do me një pishtor që ke të drejtë, është më e vogël dhimbja te fotografia. Është më e vogël dhimbja te fotografia, se mirëni me vete, lini aty një kopje dhe aq, mirëpo piktorit çdo gjë e lë aty dhe sa. Megjithatë dëgjoj, në fund fundit piktura është bërë krijohet për t'u parë. Domethënë nuk është vetëm ajo momenti i parë që ti e shet edhe merr një sasi lekësh që ai e meriton, secili e meriton, nuk e diskutojmë këtë gjë. Por një pikturë e mirë e vendosur në një shtëpi të dikujt, që shikohet nga miqtë e tij dhe nga ta vet, krahasohet me një galeri arti e cila ekspozohet dhe mund të shikohet në vazhdimsi. Kujtim, mbas edhe në shekuj, patjetër. Domethënë, është unë nëse do isha do zgjidha këtë dytën. Ka një jetë gjatësi më të madhe. Një vepër arti ka një jetë gjatësi. Domethënë, dihet mirë piktori apo skulptori kur vepra e tij konsumohet nga publiku. Dhe sa deri në sa vepra mund të punoj njëri prej piktorëve gjatë kohë qëndrimit të tij? Apo sa nuk është se ka detyrim, varet nga mënyra e krijimit. Ka piktor që bile edhe nuk punoj një javë, ai mund të vendosë sot nuk do punoj. Kështu do, kam nevojë që sepse nuk ka frymëzimin e tij, nuk ka arti e njeh këtë pjesë. Dhe ai mund ta ketë një frymë, e fillon dhe bie fjalë për 2-3 orë e mbaron një punë. Ka të tjerë që sipas këta që punojnë vajin, domethënë që është një proces shumë i gjatë. Është një turk për shembull, që ka qenë herë tjetër tek unë, ai punonte pafund. Edhe punonte në shumë detaje. Dhe asë njëherë nuk i gjende fundi. Dhe thoshe, do në të së mjathu një koloni për të mbaruar punën. Dhe përëm, nuk ka gjera fikse. Dhe me qenë se jemi këtu, do doja t'ju a bëja një pytje shumë personale tani. Profesor Fusha, sa i mirë është në punën? Do është ta ca gjera duhet të thëmë publikisht. Kur i drejtor është për profesor, do më t'je përgjigjen e ke brënda. Bëra unë lapsus, e të duhet të ndrejtë. Albesi është një fotografit e mirë që ne kemi. Dhe unë këtu duhet kaloj edhe në një moment tjetër, sepse ne vim nga një bashkëpunim, për para një muaj ishim në Itali, aty bëhet një festival i ndërkombëtar i fotografisë artistike, organizuar nga shoqata e fotografëve italian. Ne morëm pjesë me disa fotograf, unë nga na imi ishe pjesë marës me një ekspozitë time fotografike, personale. Light Throw Her ishe titulli saj dhe fokusoj ke elementi femër dhe elementi nudos, ndërkohë që Albesi ishe përfaqësues në jurin kryesore të festivalit. Ju mbajti me hatër?
unë isha jashtë konkurimit. Sajmiri nuk ishte pjesë e atyre që në shkërën të kurinë, ishte me një ekspozit. Pra kishim disa emra, të përpiqem të them ato që Sajmiri i harroj për momentin. Pra është një fondacioni i fotografëve italian, është një organizim që këte vit sa po bëri 20 vjetorin, është do vit të organizohen ekspozitën në Orvi e të Italisë, jo thjesht një ekspozitë, po një eveniment, një ngjarje kulturore, sigurisht dedikuar fotografisë. Këtë herë, Sajmiri, Osman Demiri, Armando Babani, ishin të prezentuar me ekspozitat e tyre personale, gjë që ishte një hap shumë më tej, shumë më i mirë për prezentimin e fotografisë shqiptare. Si që tha Sajmiri, unë isha pjesë e jurisë ndërkombëtare në atë konkurs, nuk kishte se mbajtëm me hatër, sepse nuk kërse, është një proces teknik, nuk doja t'ju mërzis, disa fotot që marrin pjesë në këtë konkurs, nuk kanë emër, kështu që unë nuk kam se si ta di se kush fitoj, kujt jap shmimin për që të bëhet fitues. Janë pjesë në kode. Dhe gjë tjetër të cilën duhet ta analizoj është që bashkëpunimi me këtë festival vjen nga një tjetër aktivitet që ne kemi në Shqipëri. Është Focus World, është konkursi ndërkombëtar i fotografisë artistike që tashmë është më i vjetër në Shqipëri. Organizohet në Fier, sepse aty është një zanafill, ka lindur nga një iniciativë një miku ton përbashkët Arben Alliaj. Dhe pasaj ka qenë një unë ata shova në fillim dhe pasaj ka gjithmonë kemi pas një grup tonin që ka qenë Helton Koritari, Buri Myftiu, Osman Demiri, po dhe profesor Albesi. Këtë vit Albesi është në jurin për zgjedhjet të Focus World. Aktiviteti organizohet në shtator, duhet një aktivitet shumë mirë që do zgjeroj gjeografinë vetë edhe në Tiran, në Vlorë, dhe pasaj në basë përfundimit në Shqipëri, dhe shkojtë në Kosovë dhe Maqedoni. Zotë Ahmeti, ka kaq shumë aktivitetet përsa i takon kulturës, fotografisë, pikturës, kulturës, si kurse përmendët ju më herët. A ju mungon juve fakti që promovimin nuk është aqë sa duhet? Po, tani promovimi ka ecur dhe ka ndryshuar dhe mjetet me cina i realizohet ecin për dit. Është vështirë, do më dhënë nga ne që të arrin të kapin ritmin një dhe e dyta është që gjithmonë ka të bëjmë me financa dhe me fondën, po edhe me fokusin e medjave. Unë ju falenderoj juve që keni këtë fokus dhe naftoni, në e kryon e hapsirën që ne të... Atër më lejoni të përfitojnë nga kjo rast, ju falenderoj unë juve që jeni korekt dhe vini, sepse në shumicën e rasteve, sa herë që marrim artist tentojnë të flenë gjumë në orën e transmitimit, apo thonë që harrova që e kisha këtë gjë. Unë gjithmonë i kam justifikuar se arti ja lejon këtë gjë, mirë po koha e televizive është koha televizive të kërkon respekt maksimal, si kurse në ushtri. Më lejon i këtu të bëj një parantez, sepse dua të ftoj në bisedë në përmjet Skype-it, një rekordmen Guinness, zoti Sajmir Strati në bashkohet. Faleminderit që jeni me ne, zoti Strati. Ne po flasim gjithmonë për pikturën, fotografin, edhe skulpturën, po harruam atë skulpturë që ju bëni dhe që na bën krenar në shqiptarve, jo vetëm brenda territorit, por përtej me rekordet tuaja. Si e ndjeni veten ju sot pas kaq shumë rekordeve? Shumë faleminderit për ftesën, është kënaqësi dhe nder për mua që të jem pjesë e organizimeve për të promovuar artin shqiptar, Shqipërinë dhe gjërat më të mira që ajo ka. Shumë faleminderit Sajmirit dhe kolegëve të tij që bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme të them, ne kemi vite që njihemi, por në respekt të asaj pune kolosale që ata bëjnë dhe të vetëm, unë jam bashkangjitur për ta promovuar Shqipërinë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne kemi aq shumë përveç historisë, gjuhës, kemi dhe artë mrekullueshëm dhe artistë mrekullueshëm. Kështu që jo për te i më destinës, po unë me dëshirë më të madhe jam bashkangjitur këti grupi të mrekullueshëm artistësh. Zotin Strati, apo përgatisni ndo një tjetër vepër për të cilën duhet të përgatitemi edhe ne që ta duar të rokasim? Projektet gjithmonë artisti i ka nën mëngë, si temi, po
Ka qenë një periudhë që bota ka qenë e trazuar edhe Shqipëria gjithashtu, sepse është pjesë e botës. Dhe ju bët një pyetje pak më përpara, miku tim Sajmir, na duhet pak mbështetje për të arritur pikërisht ato, thjesht një mbështetje, duhet të them institucionale, për të arritur ato maja që ne i kapim, ne artistët i kapim jo vetëm në ëndra, po edhe me duar tonë. Qarta si duket pas shpinës tuaj që ju majave jeni edhe në këto momente që në bashkojni në të transmitim të drejt për drejt, rekordi i radhës e keni projektuar, apo jeni në këtë fazën që përmendët pak më herët që Shqipëria, si kurse shumë shtetet të tjera, duket që përkalo vështirësit? Po, unë me dëshirë më të madhe do doja që rekordin tim të 12 bëja në Shqipëri, po më mungon një ftesë, kështu që do të pres një ftesë nga Shqipëria, sepse ftesat për diku tjetër në botë i kam, por do doja ta bëja në Shqipëri, pse jo? Po ndoshta mund ta përfaqësoni edhe nga një shtet tjetër. Shqiptar do mbeten në fund fundit apo jo? Pa diskutim, po ja që kemi edhe ne artistët kemi një pjesë që duam ta bëjmë brenda vendit tonë. Edhe mos harroni se kjo nuk është vetëm statistikë, kjo është ndjenjë. Kështu që ajo pjesa e ndjenjës mua më sjell në Shqipëri. Ajo statistikë mund ta bëj kudo, po. Patjetër. Faleminderit zoti Strati që u bashkua të këtij transmetimi. Është gjithmonë kënaqësi që t'ju kem në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Fusha, dua të ndalem pak tani tek ju. Fotografia ditët e sotme po cënohet nga çuna dhe vajza, të cilët nëpërmjet një celulari që kanë dorë mjafton të klikojnë tek perëndimi i parë edhe mendojnë që bëhen fotograf. Sa larg jemi të vërtetës? Jo, nuk do të thoja që po cënohet, bile kjo është një gjë e mirë. Unë them shpesh që fotografia gjithmonë më shumë po bëhet gjithmonë më shumë demokratike, në sensin që edhe në të bërit fotografisë, po edhe në të parit fotografisë. Sepse kushdo që ka një celular tashmë, siç ju that, mund bëj një imazh, ta hedhë në rrjetet sociale dhe dikush tjetër apo shumë të tjerë mund ta shikojnë në kohë reale. Kjo krijon një lloj demokratizimi të mediumit të fotografisë. Unë nuk e shoh si një gjë të keqe, e shoh si një gjë të mirë, po ajo që ndahet, mendoj unë, një profesionist nga një person me një celular apo që gjendet në një perëndim të bukur në momentin e duhur, është vazhdimësia. Pra një profesionist ka një vazhdimësi, ka një vepër, ne e themi ka një vepër, kurse një person që për rastësi mund gjendet në momentin e duhur, mund bëjë një foto të bukur, është gjithsesi një person që bëri thjesht një foto të bukur. Dhe ai vet nuk është se nganjëherë nuk e di që e ka bërë një foto të bukur dhe nuk synon ta çojë diku apo ta t'i jap madhështinë e duhur një foto. Unë mendoj që fjala kyçe që i ndan është vazhdimësia, vepra. Dhe vazhdimësia në Shqipëri sa ka gjesa që ti mbijetoj teknologjisë, inteligjencës artificiale, janë njësër elementës tani edhe këtë, që po futen edhe në përdiqën të. Nuk e shofë si një problematik, inteligjencë artificiale unë e shofë si një ndim, si një mjetë që i vjen në ndim fotografit, apo çdo lloj artisti që kryon. Pa hyrë në pjesën teknike për të bërë i bezdishëm, është një lehtësim shumë i madh me orë të tëra që ne kalonim duke edituar foton në para kompjuterit, tani është inteligjenca artificiale ajo që na ndihmon. Të kapim pjesën konceptuale, unë e shoh si një gjë mjaft të mirë në ndihmë të jo vetëm fotografit, por të çdo artisti që krijon. Ju teksa ndodheni në një perëndim apo agim gjithashtu, keni celularin në dorë, rrekeni ta shkrepni apo jeni mësuar donë gjë më profesionalizëm që karakterizon? Unë dhe re që më shumë po shkrep me celular, me aparatin celular sesa me aparatin që jemi mësuar, domethënë aparatin profesional. Nuk ka rëndësi, teknika për mua s'ka rëndësi. E rëndësishme është ajo që bën, apo koncepti që ti ke për të bërë diçka. Pra një projekt që ti ke. A ka të ardhura fotografia sot? Po, varet si e shef, ka edhe të ardhura, me thënë drejtën ka edhe të ardhura. Unë njoh plot koleg fotograf që e shohin fotografinë si mjet për të përfituar, nuk ka asgjë të keqe. Ndërkohë që të tjerëve ju duhet që të bëjnë lloj-lloj punësh për të mbjetuar, për të jetuar. Kështu që më vjen mirë që janë brenda fotografisë, brenda artit për të siguruar edhe jetesën e tyre. E keqja që shoh unë është sepse ka disa tipa, disa fotograf që megjithse kanë aparatin dorë, nuk bëjnë ndonjë fotografi tjetër përveç se në rastit kur ajo ka ndonjë përfitim ekonomik. Po përndryshe nuk kanë asnjë projekt të tyre të vetë. Jo, nuk e mendojnë në këtë sens, nuk e shohin si një mjet për të krijuar diçka, për të shprehur diçka nga vetja apo për të qëndruar në atë
pjedestalin e artit. Ju ndihmoni vetëm pasi njëkohësisht mund të bëni edhe kritikën e punëve, jo vetëm ato personale, por edhe të tjerëve. Po kritika në Shqipëri për fotografin, a është e shëndetshme? Kritika në Shqipëri është, mendoj që është në një nivel jo aty ku duhet, aq më tepër për fotografinë akoma më pak. Kolegët mi kanë libra për fotografinë, janë munduar të kenë një kritik mbi fotografinë dhe ja kanë dalë deri diku, por në përgjithësi nuk është një kritik e shëndetshme apo me një traditë të gjatë mbi fotografinë. Unë do të doja, nëse kemi pak kohë, do të doja sillja në vëmendjen tuaj që në Universitetin e Artëve tashmë është hapur një degë e re për fotografinë, është e paraherë që në Shqipëri kemi një degë të veçantë, një diplomë të veçantë vetëm për fotografinë, që sigurisht ka kohën, orët, atë schedule-in e vetë se si një student mund të edukohet për fotografinë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për fotografinë në Shqipëri. Pra është një hap. Ideja ishte e futur në kuadrin e dizajnit dhe fotografia ka qenë gjithmonë në Universitetin e Arteve apo kurset nga individë ndryshëm që bënin, por ka qenë gjithmonë si një lëndë plotësuese. Tani është një degë më vete, është diplomë më vete. Futet në detaje. Zoti Ameti, ju vret juve fakti kur veprës tuaj i shkon pas një kritik nga një person që nuk e njeh artin aq mirë? Sot të gjithë kanë gojë. Po, pikërisht për këtë dhe unë nuk e vras mendjen, sepse nëse do vrisë mendjen për gjithë ata që do flasin, po them për ata që janë jo profesional. Nëse një kritik arti shkruan atë që mendon, është ashtu e mendon, unë gjithmonë do ta dëgjoja deri në fund dhe dëgjoj me vëmendje, sepse mendoj që ai po bën detyrën e vet. Pavarësisht se është flet ta zëm keq kundër meje. Dhe kjo është mënyra që unë përmirësojmë. Kurse pasaj nëse ti do të përgjigjesh çdo njeriu që vetë komenton, atu është më mirë mos u merr me atë sepse hy diçka që nuk i del fundi. Do të varet. Dgjoj, ne po diskutojmë për fotografinë që parë. Për mua është mirë që fotografia është bërë masive. Sepse nga gjithë to pasaj filtrohen dhe dalin pasaj më shumë. Unë kam bërë fotografi në Akademi të Arteve. Unë kam bërë për me Gjim Arti në 1995 Akademi të Arteve dhe kishin fotografin, e kam bërë me Piron Aqen. Si lëndë, po. Nuk e lash, sepse në atë kohë ishe filmi, duhet e aparati, do më në ana praktike nuk lejonte. Dhe jam këthyër kur erit digitali. Do më thënë, unë nuk ktheva kur teknologjia ma dha mundësin. Janë këthyër mba shumë vite, sepse më kam përruan teatër të fjerit, i përkushtoja 20 dite teatrit. Dhe tani, do më thënë, teknologjia jep mundësin shumë të për njerëzve. Gjithmonë koha do filtroj edhe do nxjerrin në pa ata që kam vlera. Nëse ti shikon fotografit, i drejtojnë historisë fotografisë, fotografit që kam bërë historinë, janë fotografit shumë thjeshta. Nuk është sa i ka krijuar, janë shumë të thjeshta, por është ideja e saj. Dhe sot, edhe me inteligjencën artificiale, në fund fare do jetë ideja ajo që do vlerësohet dhe ajo që do nxjerrë vlerën në fund. Unë dua t'ju falenderoj shumë të dyve që ishit pranishëm në këtë panel. Është kënaqësi gjithmonë të flasësh për artin dhe kulturën dhe faleminderit juve që ende e bëni këtë me të njëjtin pasion sikurse dikur. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Ka një tjetër shkëputje publicitare e fundit për t'u rikthyer. Nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma.
Tani mëngjesit dhe nisim bashkë. Dita jonë do jetë më e gjatë. Në kohë zgjatje dhe në përmbajtje. Njëzet e shtatë lider të Bashkimit Evropian do të jenë në Tiranë. Partia Demokratike që ka thirrur edhe protestën e sotme. Vivorekje dhe Range del Ruolo. Una domanda perfettissima. I gjithë vendi është ndikuar nga kushtet e rënduara atmosferike. Fokusi ku do të vendoset? Zgjerimi i kufive të Europës. Kryeministri Kurti dorëzoi kërkesën për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Pranimi nga Republika Çeke që ka dhe presidencën aktuale të Bashkimit Evropian. Kosova nuk arriti që ta marrë liberalizimin e vizave. Brenda aktivitetit ne do të kemi vendime pozitive. Një raket Iskander ka shpërthyer në Kramatorsk. Internet shtaftik 8 të shkallës së Richter ka goditur Turqinë dhe Sirinë. Dramat njerëzore janë në moment vërtet në llaf. Funerali shtetëror në nder të mbretëreshës Elizabeta e 2. Ka pasur 2 minuta heshtje në të gjithë Britaninë e Madhe. Mirë se vini në debatin e ADYCNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në terren me kërkesat për komisionet e imor? Asnjë interferencë. Ne duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në të njëjtën, në orën 20:30. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. ADYCNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shkon zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bo pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajnë ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa grupe kriminale janë luftuara në Berlin. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga hëna në të premte, në orën 20, ditari Kosova. Minatorët prej vitesh janë në kërkim të statusit të tyre, kushteve ekonomike dhe pensionit për cilin thonë që nuk u del as për të blerë ilaçe. Sot, ata marrin pension në kuotën e 18-28.000 lekëve në muaj e për të arritur atë kanë rezikuar tërë jetën duke u futur deri në 3.000 metra në tokë. Rezikojnë gjithnjë nga sëmundjet të shumta që me raste u amarrin jetën pa e shijuar moshën e pensionit. Her pas here, dalin e kërkojnë vëmendje ndaj tyre, dhe diçka e tillë e bën edhe këtë të njëjtë para parlamentit, teksa deputetët po i drejtoheshin sallës së kuvendit. Dy prej tyre, Mark Gjergji dhe Imer Spahu, unë i kam sot për të folur në më shumë detaje. Faleminderit që pranuat ftesë. Faleminderit ju. Zoti Spahu, çfarë parashikon statusi minatorit që kërkoni? Statusi minatorit parashikon se minatorët janë më të vojtrit në gjithë globin, jo këtu për në tërë botën. Minatorët kanë kryer një punë eroike që kanë bajtur shtetin. Unë kam gjithë ato vite në një ndërmarje, e nuk e kam dronë asnjë ndërmarje,
kam hyrë në Shënev, nga në Shënev në Minier, nga Minier vajta në Shkodër me 79 ndaj 9 muaj ende. Mbaruam gjithë ato pallate, punojmë deri në 12 natë bënim pallatet. Erdha prapë u kthevam në Minier. Po Miniera shumë e vështirë. Ne kemi vite që kërkojmë këtë punë. Kërkojmë statusin patjetër. Asë një qeverin nuk e ka bërë këtë. Qysh ka Fotosnan ma? Qysh ka Zoti Berisha? Po, nga Zoti Berisha kemi, jo se ta luftoj, po më përmërisime. Unë kam dalë me pension para koshëm 55.000 lekë. Se unë bëllë me njera, edhe më nëzorë me trajtim 200 minatorve. Edhe më nëzorë me 55.000 lekë. Duke shtuar, vajti 120. Këto kote e fundit, këta s'kanë shtuar gjithë, që 10 vjetë, Zoti Rama më ka shtuar ma 10.000 lekë, po 10.000 lekë më ndalin ma, nga 2.000, nga 3.000. Në da njerë një 5 vjeqe, parashikim me këta, sa merë Kosova e Greqia, e gjithë, fqinë, rëbalë, ne minatorët jemi shumë të vojdur, pra nda i bethirje shtetit, minatorët nuk janë të gjithë, të bëjë statistikë, sa minatorë kanë ngelur. Unë në fshatin tim, atje në dardat ku kam punuar në Minierë, është Miniera me 6 sektorë, alërupje për manë. Mbaj mend, akoma janë inxhinierët nga 80 vjetë, nga 90 vjetë janë gjallë. Drejtori, Gjini Leka, shumë borë ndërruar, inxhinierët, po na janë vrarë shumë veta. Atje është një vend që ka plasë edhe gazi metan në Vërdovë. Atë ditë kam qenë turni dytu, e mbaj mend, kur kemi dalë në shpetë se të plasë këtu. Plasë i flakë, o vranë 3 veta atë natë. U vranë 3, ditë në 2 të erdë, s'ka në shpetë nga Tirana, u vranë e 3 tjerë, 6 veta. Por në menirën tonë, mbaj mend unë, sa kam punuar unë, janë shtresat më të lartëra ishte 2.20, pasaj fillon 1.10, 8.10, 2.11, 1.8, ka shtresa me 7.5, janë shtresat e ulta. Unë gjithmonë kam punuar me shtresat e ulta, ishim më, jo se po, ishte qymyri më mirë atje, po ishte më sigurt. Kam pas 4 punëtorë, kam pas dhe 5 punëtorë. Mbaj me në 86, kam pas një rast, më dhora 4 vagona, kur dola më vinte të turp, dhe një ashtë, si të bëjmë 4 vagona, në më gjithë bëm bledhe, e thonë, pëse 4 vagona, u vura 15 kapela. Unë dhora punëtorë dhe mbaj e përgjësi. Bile një ranë në shem galeria, e kemi dalë të varë në për ujtë. Sa erë që ju është me njerët, e putë me mjeri tjetër, dalë shëndosh. Mjeri tjetër, këshim respekt për mjeri tjetër. Damin bukën bashkë. Damin fatin, bitë gjitha. Po, gjitha do vite. Tani, nuk në jebë asë një drejtë. Ka shumë, e shumë minatorë që kanë ndekur nga Aspulujet Roza, që majmentun, sa majmentun këtu, Zini Amolli, Ramet Gjitë, Lyfti Qoçka, Fuat Dumani, ishë brigadirim, pasaj Kazen Elektrovozi, Qelnik, Muhammed Veizi, Musa Lazelari, nga Spletroza kam dekur, të rinj. Kanë qenë shumë smurë, shokët e minë që kam punuar. Shpëtim të Sabolari, e ka Zëmbloku, edhe Maroj, diqë, Engjë Ploa, prapë shoku i Mingusht, e Zuri Korendi, edhe shumë të tjerë janë aksidentuar në minjerë të onë. Këshu që shteti, për këto gjera do të marri masa, këta minatorët duan dim pa tjetër. Me vjen shumë kejtë se unë jam ajo që i kam bërë shumë erë tire kryeministit, i kam thënë që duam një takim me minatorët. Prap do i bëj kërkes, po nuk meret parasysh kjo punë. Unë kam ju e në Ministrin e Financeve të radhë, në dhamë 1%. Në ashtu 1%. Po si shte 1%, nuk i kapit gjithë. Bën një nena ta kapit qeregun. Pra ndaj për këtë dua shteti sa më parë të marri masa se jemi në rrezik. Zoti Gjergj, ku rrezikoni më shumë? Ne rrezikojmë, zotëni, ka mbi 1400 ditë që hecim për këtë drejtat për statusin e minatorë përmëshështit që kanë punu minatorë në ndokë. Dhe kam hecim me shpenzime ti e mija. Shteti, por me këtë qeveria në dojgjën, në vodhën, në stresuar. I kërkoj edhe njëherë këtë kryeministri, pasi e kom takuar, me datën 3 muaj, para 10 ditë, para 15 ditë që kom takuar kryeministri, dhe me të ndërritë me vjenë turp, të thamë kuj se kam takuar kërëministën. Po që farën fanë atë? Nuk me priti jashtu si shdoet. Më thashtë që a kërkon, nesë më shefë thashtë, unë jem një profesor si minatorë Shqipërisë, dhe kërkojmë statusin e minatorëve, të drejtët e minatorëve, pasi nuk janë dhenë. Tha e keni,
Po ku kemi më zhëtë një, ka mundësi me në dhanë. Ne po ta kemi unë zhvi këtu, asë kishë marrë nga dyshi, asë vitë e kryeministria, asë ke parlamenti. Pra ne jemi te për të stresuar, te për të lodhur, te për të dëmtuar ekonomikisht. Ma mirë të nga kishtë vrarë. Shteti nuk o të bënë asë një gjënë për ne. Pra ne i bëjmë thire dhe i herë shtetit. Të marë e mosa me një herë dhe bodhë ma me vjedhin e minatorve dhe të pensionisëve marë. Pasitetin tjetër, ju këmë bëhë thire, edhe pensionisëve marë pensionisëve janë dëmtuar dhe ata. Pse nuk indeksot lekun pensionisë ati? Si ka mundësi, ne kemi pas atëhere pagën e paga jone minatorve, ka qenë e barabart me deputetit dhe të ministrave. Kemi pas marë 12.000, 14.000, dhe 16.000 sa e në verin atë kohë. Sot marim një pension që sharak, që është nga 12.000 deri në 30.000, treja, po flasim. Sa vite keni qenë minatorë? Unë kam 16 vite e 7 muaj që kam përnuar në ish minjerë në Sesborit, është prapë, se prapë e kam marrë turgu, por kemi vujt edhe ato i 27 lekë që i mërë shënë, i 27 lekë që paga deri në 305 lekë ose 30.5 lekë, ose 34.5 lekë, unë kam përnuar dhe nërmisë në të kohë, edhe teknikë, edhe zëmëtarë, edhe gjitha profesionën kam përnuar, po thyshe. Por, mi dhe kesh minatori, kur s'kishte nuk i dilëshin lekë për të marë atë ushqimin që e kërkonte, mërë mishin, mërë djathin, mërë fruta përimet, që s'moni mërë të ishkajti, sepse nuk i dilë të pensioni, kishte me shkuve me mbaj dhe Europë, kesh bia fëmijën e grunë e gjithë, sepse kështu ishte kohë në të kohë, se s'kishte punë për gjithë. E qartë. Kështu që... A keni ju sindikata? Ne, jo s'kemi sindikata. Kjo është... Po si bëni bashkë? Nga që nuk kemi sindikata... Lidheni në grupe dhe tentoni të arrini gjërat? Po, ne nga që nuk kemi sindikata, jemi që nësi nismetarë për statusin minatore, ka mbi 15 vite që hecim për këtë punë, ja u tregova edhe njëherë mbi 1400 ditë, me shpenzimet e mija, pa në dhanë kush, vetëm sa kam marrë një fanel nimash nga Fizirit Gjibri, me cilin kam bërë gregurie 21 ditë, 15 i herë edhe 6 i herë. Jemi lodhur, jemi stresuar, na dojgjë shteti, na përvlej. Po si ka mundësi imur, spërgjë shteti. I kemi dërguar djetra ka 7-8 muaj. I kemi dërguar qeverisë, kryeministrit, kryetarës Kuvendit Popullor, ministrës sonë të infrastrukturës, zëvendës kryeministrës. Unë jam në kërkim të drejtësisë. Nuk thën kërkush as i përgjigje. Ju ishit në protestën për para parlamentit? Po, ishim. Ju foli kush aty? Absolutisht asni. I bam thire parlamentit për në këthyre për një orë përgjigje. Kemi pritur në shqit, në djelë, se nuk ishte shqit. Në djelë kemi pritur një orë e sa, edhe asiloj përgjigje. Nuk reagon shteti. Nga ana e opozitës ju është afruar, kush që ta marë përsi për çështjen tuaj dhe ta qoj deri në foltore, me qënë se shteti nuk ju përgjigje? Me të thanë drejten, nuk në është afruar. Ashtë afruar Sali Berisha dhe është afruat, edhe i ka përgjigje dhe veta, sepse Sali Berisha po të kishtë deshtë, parlamentit du të ishe blokuar me pensionit, me marë pensionit, me pensionistet. Du të ishe blokuar për pensionistet, jo për interesat e deputetve. Sa ju cënu të drejtet e deputetve, a ju është u tha blokoj atë parlamentit. Por nuk e blokoj për pensionistet, nuk e blokoj për shtresat nevoj për buqit, pra ne të tëmë se është me të metat e ti edhe sala. Unë kam ba greve dhe në kone salës. Kemi protestu me fizirëgjimin edhe shok me ironi, tha protestën 2009, 2010, 2011, që kemi protestu herë mas herë. Dhe nuk në është dhenë asë një loj përgjigje asë herë, nga asë një loj institucioni. Ta është një unë baj pyten, si ka mundësi, i ku i shërben ju si shtetë? A ka mundësi ju thashtë edhe ditë minatorve, para parlamentit? Qa kërkon ju, zëtërin minatër? Ja ko keni statusin, ishin kullat dhe mdhaja. Kushe i ka bata? Vetëm pensioni joni i ka bata. Se na kanë vjedhë nga 400.000 ose nga 40.000 në dirë nga 50.000 në mujtë për shdo pensionistë. Ju a kanë mohuar, jo se ju a kanë vjedhur, se është tjetër gjë të vjetësh, pra në duhet jemi korrekt, se jemi televizion dhe përna të gjojë shumë. Dakor, na janë mohuar, po lamë ma amel. Po gjithësi, ato janë vjedhur nga dikush. Po të ishin bërë për Hekurudha, jam dakord. Po të ishin bërë për Mirëshenin e poplit, jam dakord. Por të banë për palate,
Po nuk kam dhënë për pallatet, zoti Gjergji, sepse pallatet janë investime të firmave, nuk janë të qeverisë. Zoti Spahu, ju keni takuar personalisht, sikurse zoti Gjergji, kryeministrin, ministra, deputet, gjithashtu që të mund ta çojnë kauzën tuaj? Unë kam takuar edhe deputet, po këta nuk e ngrenë zërin tonë. Kur je jashtë, pi edhe kafe, mirë thonë, kur ven atje, s'flasim fare bëne. Kemi një deputet miq. I qovë aty, unë, me thash njërit, aty s'ka telefon aty, po a i s'ma apet as ditën tjetër të përshëndeste ma aty. Kur jenë punë e votime dhe të luten atë, hajde, thotë, na jep votat. Ta shi s'ka nësi, as njeri, ata nuk kanë berë për minatorët as një. Ata bëjmë vetëm për vendin e vetë. Si ka mosi një kapterë që i kam aty në lagje, unë, jo një në lagje, po, pa emër, ku do, kapterë u shtrije aty, që të rënatën vlitë dhe gjumë, u shtarët vërishin ande, a i lonë të sha, a i merë 5.000 lekë pension. E një minator me 170.000, jo ku i kam këtu. Unë të shimar 70.000 lekë i latë që këtu janë. Kjo është ullur të kjo ka qenë 77, po ka vajtur 70 kjo. Këtu janë i latë, ja, kjo është pensionit ti. 170.000. Edhe 70 zonja, edhe i latë që me tension në dhe dytë së mori jemi në. Unë kur jam mirë punoj, unë nga jenë ngelim atë, unë me nervë shqatik. Po si u shqeni me 3.000 lekë, apo ka edhe zonja pensionit? Po si apin, po e zonja, po nuk japin me rimbursim këto. Nuk kanë hyrë në planin e rimbursimit, apo? Po, s'kanë hyrë. Unë kam vetë doktoreshën e kam këtu në telefon me Mol Thabdela, jo, Klodia që është tona e Durrësit, është deputete, i them. Bile shumë erë kam thënë, thuaj Ramës na miratohet. Po s'mund t'i thotë atje, po kjo është shumë gabim. Është lënë mbas dore kjo puna jonë. Nuk do lënë mbas dore, ne jemi njerëz turt, unë i thashë edhe aty atë mos lërë pesë politikë, ne jemi terroristë, ne nuk bëjmë. Ne vim për hallin tonë, nuk vim për politikanët. Politikanët kanë hallin e tyre, ngrenë rrokën e tyre ata. Andaj s'mendojmë. Në rang Shqipërie ka një numër minatorësh të caktuar, do të thotë, ai dini ju sa është numri total? Po si ka vetëm ajo minira e Beragozhdit bëheshe me 700 punëtor në gjithë sektorët, me gjitha larupin 1000 ca punëtor, kurse minira e Kurnikelit, Çevenaka, 2500 punëtor. Atje po të vesh tashi ti mbledhësh gurin e kuqe këto. Ka nikur ato, o i mbledh 1000 veta si mbledh. Po nuk vinë ata, sa janë të smurë, sa janë të lodhur, nuk vinë njerëzit. Janë lodhur shumë, janë fukarajnë, po rrinë. Po çfarë qëllimi keni? A do e çoni dot përpara protestën? Do kërkoni të drejtën tuaj vazhdimisht? Do vëmë prap, neve që jemi aty më afër, neve mbledhen, do vëmë, nuk e lëmë këtë punë. Ne do mbledhemi. Sa vite që kam bërë un protestu, nga Verive nga këte, u bën 70 veta që janë, nuk i jemi dot të ikën. Janë 80, kaloi 80, aq rron njeriu. Un jam 72 vet. Ju sot nga se vuani, çfarë sëmundje keni? Un me nervë shqetik. Nervë shqetik. Kap, më çon. Marila, e nga tensioni vuaj, kam tension e lartë. Dekolorimi i lëkurës vjen nga puna në minierë? Po lëkura në minierë ka bërë për ato punë. Jam i aksidentuar në minierë, më kam lidhur kupe gjurit, e kam veç me ujë, e aperova pasaj. Kam dej 9 muaj me paterica. Po rrogën e merr një me procedurë balon. I merr një lekë mbanje të shpinë me bukun. Kurse tani nuk delaj pensioni, ai pensioni që na jep këne ai zdelas për dritat e ujit. Kjo është e keqja, se këta nuk e ngren pensionin. Po ngrihen mos e ngre fare, 1000 lek, 2000 lek, 3000 lek, çe ngre pensionin nga 2000 lek. Po ngrihen 100 mos e ngre fare. Bëj vetë rregull, një kooperativist më vjen shumë keq se kam edhe miqtë mi ande sa merr 70000 lek. Po 70000 lek. 70000 lek. Sot takova një që kanë qenë mësuesi unë në minera, këtu e gjeta. Ma liqin, po ti sa mërë të shotë të piskot? Më tha, unë tha, marë 400.000. Po ti që nge mërë të shtakë shumë 400 që jam minator, po mua s'ma bëna 200, a 300 aje. Pra ndaj që shteti do të verë sa më parë, nuk e di ishala, vetë në ndryshim se me këta unë nuk kam besimë. Unë rrë shumë që apeli juajt këtë shkuar në veshët e duhur dhe sa më shpejt të mirë një zgjidhje edhe për këtë çështje. Shumë faleminderit zoti Spahu që ishte këtu. Faleminderit gjithashtu zoti Gjergji që solli problemin tuaj. Faleminderit dhe juve të nderuar të rishikues që na ndoqët deri në këtë moment. Ju kujtoj se a2cnn.com është faqja jonë e internetit, mund të na ndiqni në rrjetet sociale për gjitha zhvillimet tona, aty ku mund të gjeni madje në YouTube duke bërë edhe subscribe edhe këtë intervistë që sapo dham në këtë moment. Edicioni informativ vjen me Denisa Pashollin pas pak. Ne do të ritakohemi nesër me të tjera çështje për të diskutuar dhe të tjerë të ftuar. Faleminderit. Shumë faleminderit.